Kalimtarët në Shëngjyn janë të rrezikuar nga rënja e gurve, pavarësisht masave dhe investimit të kryer në rrugën e Shëngjynit, kanë rënë sërish gur nga mali në rrugë. Administratori i Shëngjynit Gjok Caci kërkon nga qeveria marrjen sa më parë të masave për minimizimin e rrezikut të kalimtarëve, të cilët i drejtohen Shëngjynit. Po para disa muajve vo krye një investim nga qeveria shqiptare, për mua një investim i pamjaftueshëm, nuk ka më luhet gjithë gjatësinë ku është rrezikshme, edhe pjesa që është bën nuk siguron mbrojtje të garantuar për kalimtarët. Është problemi i madh shumë. Vesh pas kur menojmë që edhe për 2 muaj fillon edhe sezoni turistik, ne kërkojmë qeverisht që të ndërhyjë sërish për të bënë të mujtën forcimin e pjesës që është investuar dhe investimi për pjesën që mbetet e zbuluar. Jeta e qytetarëve vazhdon ngjelet e kërcënuara. Drejtuesit e automjeteve janë detyruar që të ndorrojnë rrugë nga frika e rënjes së gurve. Kena nuk i bim kurrë, se kena frikë se na bin gurt. Po as të mbrojtën plotësisht, tash që ndej gjysa mbrojt. Kështu që duhet me shikuar se na kalojnë me fëmijë, i kemi marrë në shkollë, në kop. Domethënë ju devijoni rrugën nga frika. Normalisht, tash që të frikë apo vim. Duhet të theksuar se pak muaj më parë, pikërisht në këtë vend nga rënja e gurve, mbi një autobus mbetën të pragosur 2 persona.